Edhe Kosova i është bashkuar shteteve të tjera të rajonit dhe botës për të hapur dyert në strehimin e përkohshëm të civilve afgan. Presidenti Avjosa Osmani i është përgjigjur thirrjes së Washingtonit duke deklaruar se Kosova gjithnjë do të jetë në anën e humanizmit, paqes dhe demokracisë. Pas një hezitim apo kushtëzim të vetëm, kam dhënë pëlqimin tim për një operacion të tillë humanitar, duke u nisur së pari nga parimi njerëzor, se nuk i mbyllen dyert atyre që pa fajin e dëshirën e tyre, janë të detyruar të lënë vatrat e tyre për të ikur për ndjekjeve dhe për të shpëtuar jetë. Së dyti, për shkak se si antare e denjë komunitetit të shteteve të lira, Kosova respekton të drejtën ndërkombëtare dhe obligimin që rrjedh nga ajo për mos të mbyllur derën refugjatëve. Dhe e treta, për shkak se ne duhet ju qëndrojmë miqve tan, e sidomos shteteve të bashkuara në krah, ashtu siç na qëndruan ata neve në të mirë e në të keq. Dy ditë më parë, agjencia e lajmeve Reuters citoi dy burime amerikane, sipas të cilve Shtetet e Bashkuara i kanë ofruar Kosovës stimuj ekonomik dhe politik në shkëmbim të pranimit të disa mijëra afganëve. Por autoritetet në Kosovë nuk kanë dhënë më shumë hollësi rreth diskutimeve. Përfaqësues të opozitës më herët bën thirrje që Kosova të përgjigjet pozitivisht çdo kërkesë amerikane për këtë çështje.